Teleshikues të dashur, jemi rikthyer në studio. Ishin këto minutat e rezervuara për këndin e dëgjuesve, shikuesve. Ishte mikrofoni i hapur, ne e patëm një telefonat nga Melbourne i Australisë, ndërkohë që në këto qast është këndi i Mysafyrit dhe un jam shumë i lumtur që do të startojmë të themi në një farë forme promovimin e kandidatëve për kryetar të komunës së Rauvecit, me pikërisht kandidatin e pavarur. Ai është magjistër i sportit dhe si i thon asaj i licencuar i UEFA-s. Zotri Gjafer Bytyqi, shumë i nderuar që është bashkë me ne. Regjia po më thon kyçur ka kamerë, po s'po du kamerën, po du mysafyrin me kyçur se është kultur mysafyrin me kyçur në sy. Gjafer, mirë se erdhe. Mirë se gjithë më falëndeti vuj për tesën, për shëndeti për teleshikus të televizion të APSE, uroj që kalëm një pa minuta që jemi bashkë. Definitivisht që po, atë pjesën zotri Gjafer, nga që jemi edhe gjenerat paralele dhe unë personalisht kam konsiderat respekt dhe simpatit lartë pikrisht për njerëz që janë të pavarur, për njerëz që e kanë të themi një qëndrim të tyre dhe nuk përfaqësojnë të themi interesat e XY subjektit. Ajo që më ka bërë të themi kureshtar për të nisur këtë bashkëbisedim është pikrisht ajo kauza jote, besim, drejtësi dhe zhvillim. Mirë, po para se të shkojmë me strategjin tënde ose planin tënde në lidhje me zgjedhjet, për hir të respektit ndaj teleshikuesve na thuaj disa fjalë, kush është Gjaferi, të njihemi pak me profilin tënd. Faleminderit. Gjafer Bytyqi ka lënë në shtatin Daj në vitin 1978, shkollimin e humbon në Daj në Rafkot në Universitetin e Prishtinës, edhe është nivelin fakultetin edhe nivelin master. Pas taj kom vazhdu me fund edhe kualifikimet tjera në kodrët e punës në Simsim Vëndës. Kom marrë dy kualifikime për trener futbolit në kodrët Federatës Futbolit Kosovës. Jeta ime politike me qenë se jemi... Po, përvoja politike, pa tjetër. Ndoshta, mund të qojë që fillon me i qysh nga jeta studentore, kur studentët në vitit 96 në konfidu studimet, që nga vitit 96 në 97 në fillu ato levize studentore për me shku drejt lukës që qërëntore. Në ato vite, unë në vitit 97 jem angazhu si antar i degari që ka qëtës që kemi vëtru në Prishtin, bashkë me disa shokë të studimve. Kemi organizu jetën ilegale atje, thirët për luftë, kemi shpëndo gazetën qërinimi që ka qenë organi të kërës. Pas taj angazhimi aktiv me protesta studentore, në pëthuaj që në gjitha së protestit këmë qenë aktiv. Angazhimi 13 mujor në luftën qërinëtore si e ushtarë i ushtisë qërinëtore Kosovës, të cilin me ndoj që e kom fillu edhe kom bëdh me një përgushtin madh edhe fajtë dhe juar përgjësisë time si njeri. Pas luftës jetën politike këmë vazhdu me LKQK, ku kam qenë në shumë funksione, sepse ka qenë një është vëndësor për një fazë 10-vjeçare. Jam të melus i aktivit në fshatin Denjë të LKQK-s, pas taj po marë përgjësime në Ndegë në Rafkoc, kam qenë antari kryesisë Ndegës në Rauve. Kemi kryu shumë punë tjera si aktivitetit të LKQK-s. Ko marë përgjësin e kryeredaktorit të gazetës Qërimi, para praktisht këmë qenë antarë i redaksis, në bashkëpunëtorë jashtë në antarë i redaksis, pas taj edhe kryeredaktorit gazetës Qërimit. Në periudën time si kryeredaktorit gazetës Qërimi, kam votu 11 numrat të gazetës, 11 numrat e fundit, të kemë kryeredaktorit fundit të gazetës Qërimi, që ka qenë organi letë qëpës. Në vitin 2000, në fushatët elektorale, të temi kam qenë aktiv vazhdimisht sa herë edhe se si ka qenë angazhuar me LKQK-ja. Në fushatët elektorale lokale kam qenë shumë aktiv që nga vitit 2007. Aso kohë e kemi përkra kandidatin
që është aktualisht kryetari i Rovecit Smail Latifi, ka qenë kandidat në 2007, 2009 ku marrë pjesë aktivisht në fushatën po ashtu të LKSK-s me kandidat Sali Hotin. Në 2010 ku qenë aktivisht në fushatë po ashtu për Smail Latifin, pasta në 2011 me ardhën në pushtet të Smailit, ristrukturimi politik i rrethit të ti, unë edhe shumë shok nuk kemi qenë të përfshim në rrethin e ti të ngusht politik. Pastaj ka ndodhë një, mund them një shpërndarje, jo shpërndarje, po shpërndarje nga rrethi shoqëror, mund themi, sepse na nuk kemi qenë në strukturët e AOK-s, se Smali ka dalë individualisht nga LKQK-ja si kandidati AOK-s, kurse ne si LKQK-ja kemi mbështet kandidaturën e kandidatit të AOK-s. Me formimin e qeverisaj nuk e ka trajtu, mendoj që nuk e ka trajtu mirë strukturën e LKQK-s, ose se ka ofru nga vetë, nuk e ka konvenua, po si ka qenë, sigurisht do të asërën e në një nga mision tjera. Pa tjetër, mirë po, kur jemi, më falj, kur jemi të kjo pjesa e mos trajtimit, mos vadhësht edhe anashkalimi, apo në një farë forme edhe vetë ignorimit, për hirë të pozitës ndoshta atyre premtimeve që x subjekti në këtë rast vetë AK-ja i jep atij e bën kryetarin ton të nderuar që t'ju anashkaloj në një farë forme. Ju shok të luftës, po njëkohësisht edhe bashkëpartijak deri dje. Unë më shumë mund ta quaj, kam prirje me quajtur si e ka bën një riformulim të rrethit të tij politik në të cilën nuk i ka paraqitur disa persona në mesin e cilëve dhe mua. Edhe pa hidhërime të mëdha unë kam mbet jashtë, pastaj me insistimin e disa shokëve kemi vazhdu jetën politike, ka fillu do thotë iniciativa për mu aktivizu të PDK-ja, ku po ashtu jemi angazhu të PDK-ja, kemi fillu kontaktet e para në vitin 2011, në vitin 2012 kemi finalizu zyrtarizimin si aktivist të PDK-s me disa shokë, kuptohet shumica kanë qenë nga radhët e LKQK, sepse LKQK-ja me shkurjen e Smailit në AOK, edhe mbetjen e LKQK-s pa ndonjë organizim të mirëfillt në DEG, kemi kalu shumica aktivistëve në PDK. Pastaj me këtë forcim të PDK-s kemi arrit që me marrë pushtetin në vitin 2013 me kandidatin Idris Vehapi, ku po ashtu kam qenë aktiv. Dua të flasim, ndërkohë që falenderoj të gjithë juve që jeni duke më shkruar në Messenger, po parashtroni pyetje. Unë kam vetëm 25 minuta në dispozicion, do doja shumë ta realizoj një bashkëbisedim, po ju siguroj një gjë që kjo nuk do të jetë hera e parë që unë po flas me mikun ti, mikun ton Gjaferin këtu në studion e Alpseje. Më folë për atë të themi momentin si dhe qëfar të shtyri të bësh edhe ti një nga kandidatët por i pavarur apo jo për të parin e komunës. Mos pëlqimi i punës i qeverisë aktuale, problemet, reshtimi i problemeve një nga një, jo paksimi, po shumimi i problemeve që balafaqohen bashkë qytetarët tanë, apo është një diçka e tretë të cilën do e zbulojmë tani? Thënë drejtën, unë të qenë në 22 vitet e fundit aktiv në jetën politike, të qenë bashkë përpilus i disa i programeve elektorale të disa kryetarëve për kryetarë komune, nuk kam qenë i kënaqur me vizionin të cilën e kanë djek kryetarët, veçanërisht kam prirë të jap ose t'i ngarkoj me përgjësi në 10 vitet e fundit, për shkak se në 10 vitet e para të pas luftës mendoj që ka qenë një buxhet shumë i varfër edhe çdo investim e ka pas arsyeshmërinë e vet, sepse investimet janë bënë në zonat e ngushta të banimit. Kurse në 10 vitet e dyta, do thotë në vitin 2010-2020, mendoj që qeveritë tona nuk kanë ofruar vizion të qartë për zhvillimin ekonomik edhe shoqëror, përveç mungesës së një vizioni, apo siç kam shprehur ta quaj, kanë bërë qeverisje të pamençur. Në mungesë të këtij vizioni, këta i kanë bërë devijime, do thotë ose investime të gabuara, të cilat po ashtu janë keq menaxhuar, edhe të keq menaxhuara.
të cilët edhe lanë hapësirë për dyshime se si u bën këtë. A mund të shtojmë kësaj këtij keq menaxhimit edhe keq përdorimin e mjeteve publike? Po tash gjithmonë kur kemi një investim i cili nuk menaxhohet mirë dhe nuk kryhet si duhet apo sipas përmasave të paracaktuar nga ekspertët, unë mendoj që ka aty hapësirë edhe për dyshime. Megjithëse nuk kam prirje të humbtoj as shumë onën korruptive sepse kemi qenë afër për të parë ku po, ku po shkon mjeti i taksa paguesit. Puna e keqe që bëhet, do thot kur nuk realizohet projekti si duhet. Kemi plot projekte në komunën tonë të realizume, të cilat janë detyruar të reinvestohet në to, edhe ose të paktën janë mbetur në të njëjtin nivel, mirë po nuk janë funksionale. Më herët kemi pas një historie për rrjetin e ujit që ka qenë në fshatrat, 5 fshatra që Dobidol, Çiftllak, Guri, Kuq, Polluzhe, Kramovik, e cili u detyru më reinvestu rrjeti ujit. Kemi, si të them, viteve të fundit e kemi për shembull stadiumin e qytetit që e kam bon po ashtu në mandatin e parë kryetari aktual, i cili nuk e, është bon mirë, nuk u punu mirë, as drenazhimi, as dheu që është përdor aty. Nikosisht, po ashtu po flasim të sektori i sportit, jemi stadiumi i futbollit në Dajnë, i cili është bon me, jenë anashkalu shumë për masët dhe thot investive, ku nuk është përdor materiali dur, së është bërë drenazhimi mirë, së është kry traseja dhe thot bari, nuk është bërë mirë, dhe jo i mirë, rrëthimi jo i mirë, jo cilësor, shumë gjona i bërë jo cilësor, dhe thot nuk janë si pas para masëve. Aty kur së bërë si pas para masëve, kemi, mund kemi një pak kujdesi, ose mund kemi kesh përdrejnë. Zëdri Gjaver, ne zakonisht audiencën do më thënë ne kemi nga diaspora, mësu si Agi Morina, por në përshëndet dhe i dëshiroj suksese në qëdimet që ka. Mirë, tani nga që po luftoj me kohën, do doja mu personalisht po edhe gjithë ata pasi mërgata nga sot i ka, do më thënë, ato lukset për të votuar me anë postës, pse duhet me të votu ty. Çka premton ti elektoratit? Unë fillimisht e përshëndes Mërgatën, kryesisht me qenë se dhe ju e një televizion që keni shtrirje, kryesisht Mërgatën e keni pak ndoshta shikueshmërinë më të madhe ose më të shtrime. Mërgata jonë, nëse mund të quaj Mërgata jonë, sepse ata janë pjesa jonë, jenë më shumë se gjysma jonë. Unë i quaj ambari, unë mund të them lirisht që jenë më shumë se gjysma jonë. Edhe ndoshta dikush ka shpeshherë bisedon a duhet kënë të drejtë në votime më të lehta, më të shpejta, më të sigurta. Unë ju jap shumë hapësirë mërgjimtare, bile në planifikimet e mia ose në vizionin tim për qeverisjen e Rovecit, mendoj që zënë një hapësirë të mjaftueshme, do thotë rikthimi i mërgjimtarëve si investitor në Rovec. Synimet e mia janë që në radhë parë me trajtu faktorin njëri, pastaj faktorin gjeografik të komunës tonë që kemi. Kur them faktorin njëri, unë mendoj që shoqëria jonë ka mbetë një shoqërie palëvizshme, që nuk ka qarkullimin e duhur, nuk ka qasin në të gjitha shërbimet që ka nevoj, shohim qytetin e Rovecit pa komunikim të mirëfillt me rrethinën e vetë, do dhe me fshatrat që ka për rreth, e shohim fshatrat që nuk e kanë linjat e mjaftueshme ose të mira të komunikimit me qytetin. Në fshatra shohim shumë familje që kanë mbetë vetëm në nivel qiftesh të moshuara ose apo në mosh, të cilat kanë nevojë për një përkrahje, për një qarkullim. Më duhet të ndërpres dhe të kërkoj falje, nuk është kulturë ta ndërpresësh bashkëbiseduesin, mirë po pikrisht. Pa problem. Janë vetë nxënësit që unë jam non-stop me masën, do me thënë, marë parasysh që jam përfaqësuesi medias, kanë ushtruar tek mua shqetësimet e tyre për të vajtur në gjimnazin e Rauvecit dhe duhen dy autobuse me indru që nga fshati i tyre për me anë Rauvec. E ke një nga këto pikë strategjike? Pikrisht këtu deshta me dalun e pas asaj që e fola për faktorin njëri, që ne du të bëjmë një faktor më lëvizës, edhe më falni. Unë planifikoj që me ardhen time në krye të qeverisë komunale
projekti i parë që do të jetë prioriteti i parë do të jetë krijimi i linjave të transportit publik në nivel komunal, i cili sipas një studimi të lehtë që kam bënë në terren, edhe siç dihen linjat e udhëtimit e përmendoj rrugëve, përmes këtij transporti publik mendoj që të preken së paku 80% të lokaliteteve të cilët bëhen të qasshme me qytetin e Rovecit. Kjo lëvizje do t'i mundëson nëzënzve që të shkojnë në përshkollat relevante ku kanë qasje, ku kanë nevoj, ty përfshinjë në një mos të caktume të fillorët, po kryesisht të mesmet që është bëhen dhe një gabim i organizimit të shkollat e mesme, përshkak se disa fshatra të fundit atje Kramovik, Guri, Kuç, Çiflak, e kanë një linjë të organizuar po ashtu nga komuna Rauvecit, po linja i dërgon në Gjakov, nuk i dërgon në shkollat e Rauvecit. Që do thotë kjo e bën që nxënësi jonë të shkojnë në shkollat e komunës tjetër, ku drejt për drejt mund ta them me përgjegjësi si punëtori i arsimit që nuk trajtohen mirë, pastaj dërgohen në hapësira ku nuk janë të sigurt, detyrohen nxënësi jonë me prit në prestacionet të Gjakovës, ndoshta me minuta ose me orë të tëra për me prit një linjë kthimi ose edhe i vajtjes, mas me qenë shumë i përshtatshëm, mu me qenë të ekspozuar nga faktorët të jashtëm të cilët mund t'i kesh përdorin në zënë si t'i orientojnë kesh t'i fusin e për rrugë të këshia, për dirë sa na kemi mundësi me pak investim me orientu të shkollat e brendshme të komunës, ku normalisht edhe trajtimi në zënë si t'ashtë ma i mirë se son shkollat e jashtëme. Kur po them këto, plus kësaj mund t'i shtojmë edhe faktin se në fshatra ka nxënës që kanë dëshirë me shku në drejtime profesionale, ne në qytete kemi shkollën profesionale mirë, po nxënës të fshatrave nuk kanë linja të udhëtimit të mirë fillta për me orë në qytet, edhe ngelin jashtë qasjes. Pastaj detyruan shkolla e Ratkos edhe Krushës Madhe me organizu shkollimin e mesëm profesional, ku prap atje është problematike edhe infrastruktura, objektet, për më përshtat për shkollet profesionale, kuadri është më i mangët ose jo shumë i përgatitur për më përball me drejtimet profesionale e tjera, që do thotë një trafik urban, po mendoj trafik publik, transport publik brenda komunal do të zgjidhë këto probleme. Përveç të nxënësit e kemi, si thashun edhe qasjen edhe komunikimin e prindërve tonë, që në shumicën e si cilën herë më tepër përbashkohen prind o familje ku mbesin të jetojnë vetëm dy prindrit, do thotë vetëm çifti i familjes, krye familjar, kurse familjarë tjerë po ikin në mërgjim, ata kanë shumë probleme me udhëtimin, s'kan sigurisht një ku ndoshta dikush mund të ketë një makinë tjetër, por në moshën të thyrë pastaj s'kan mundësi me qarkullu, me orë në qytet qoftë për me konfirmu që janë gjallë me marë pensionin, qoftë me marë një trajtim shëndetësor, me bërë një blerje e tjera. Po më vjen shumë keq, kam vetëm edhe 3 minuta kohë në dispozicion, ndërkohë që ja i premtoj edhe të lëshikuesit, po edhe vetës i premtoj që do të kemi një bashkëbisedim të dytë, sepse duhet të flas edhe për këtë kabinetin e mundshëm qeveritar tanin, për mesit të cilët i ke afër vetës. Krejt në fund, çka u premton qytetarit të komunës së Rovecit? Me pak fjalë, sepse po luftoj me kohën. Mu më vjen keq për mungesën e kohës, më vjen keq nga shikuesit, ju që ka, ndoshta ka pas nevojë. Nesër po, sfushat, po. Unë sot e nisëm mbarë televizion i pavarur me kandidatin e pavarur, po që zyrtarisht fushata për shkjetit e 17-tit do të nisë nga nesër dhe ne do kemi një bashkëbisedim të dytë dhe do shikojmë bashkë me ekipën të kemi në dispozicion pak më shumë kohë, sepse kjo ishte thjesht një njoftim. Po. Unë për me mbyll me këto fjalit e fundit, partit në Kosovë kanë preferu me qujtë Rauvecin kryeqytet të bujqësisë. Unë mendoj që kjo është një epitet shumë i vlefshëm ose i qëlluar për Rauvecin. Unë premtoj që Rauveci do tjetë në të ardhmen e afërt, nëse unë do tjem kryetari komunës, kryeqytet i agroturizmit, edhe do tjetë mjaft i zhvilluar, do të ketë turizmin e zhvilluar edhe veror në buzë lumit të Drinit të Bardhë, edhe po ashtu do tjetë edhe kryeqytet i kulturës, të cilën gjona premtojnë edhe aktivitete shumë të kulturore, festivalet, gjitha ato që i kemi, që kanë qasje edhe me agrokulturën, po edhe me kulturën tradicionale ose shpirtërore të popullit shqiptar.
agrokultura është një hapësirë që ka shumë bazë të madhe më zhvillu në Rauvec. Vestira krijon mundësin për zhvillimin ekonomik dhe hapin e vendeve të punës, e gjallëron çdo ekonomi familjare, sepse tash nuk po kemi mundësi me në detaje, po e gjallëron çdo familje, ja mundëson me qenë pjesë e tregut edhe një familje me dy, me një kotes pulash, ose një familje me 5 ari tokë që mund t'i punoj ofër, edhe ata mund t'i bëj pjesë të tregut ku prodhimet e veta, sot do modeste, mund t'i plasojnë në për pikat e agroturizmit të cilët mund duhet të furnizohen nga prodhimet vendore, edhe t'i ofruen klienteve të tyre ose turistve shërbime nga prodhimet tradicionale. Në një bashkëbisedim të dytë të premtoj që do flasim pak më gjërësisht për programin tënd dhe pikrisht për ndoshta ato sektore, sepse prekëm edhe këtë të themi infrastrukturën rrugore për ato zhavore jo kualitative e gjërat të tjera. Falenderoj shumë për ardhje sot në program, për minuta që mi fali, krasi që të patë në studio. Unë ju falenderoj juve, edhe në emisionin tjetër kam dëshirë që t'i kushtojmë qytetit, sepse qyteti i Rauvecit ka nevojë për një trajtim të veçantë. Patjetër. Ka qenë dëshira ime personale me një kandidat pavarur, kemi shumë që të flasim. Teleshikues të dashur, shkojmë me një pikë muzikore, pastaj kthehemi me Motin në rajon, në vend rajon dhe në botë.